Procedura që do të realizojmë sot është një pitin kimik për trajtimin e një lëkure seboroike me tendencë akneike. Pitin kimik është një procedurë mjekësore që konsiston në aplikimin e disa acideve në sipërfaqen e lëkurës, të cilat kanë si qëllim të shkaktojnë një dëmtim të qëllimshëm dhe të komanduar të shtresave të ndryshme të lëkurës, në varësi të llojit të acidit që përdoren. Lloji acidit që ne përdorim përcaktohet nga tipi i lëkurës dhe nga problematika që duhet të trajtojmë. Por përpara se të realizojmë procedurën e peelingut, na duhet që të bëjmë një anamnezë të holësishme mbi historikun e problematikës dhe mbi trajtimet që janë bërë më parë në lëkurën e pacientit. Më pas realizojmë ekzaminimin me videodermatoskop të lëkurës, një ekzaminim shumë i dobishëm i cili na ndihmon që të përcaktojmë me saktësi llojin e lëkurës dhe problematikat që ne duhet të trajtojmë. Dhe pasi kemi realizuar këto dy hapa shumë të rëndësishëm, kemi arritur në hapin përfundimtar, që është përcaktimi i një protokolli të personalizuar për trajtimin e problematikës dhe përzgjedhja e acideve që do të aplikojmë në lëkurë. Peeling kimik është një procedurë mjekësore e cila përdoret për trajtimin e shumë problematikave të lëkurës, të tilla siç janë aknet, shenjat që lënë aknet, hiperpigmentimet ose njollat kafe, dermatitis seboroik. Gjithashtu përdoret për trajtimin e lëkurës, për rigjenerimin, rritjen e tonusit dhe elasticitetit të lëkurës, si dhe redukton rrudhat fine të saj.